Probleme me rreshjet e dendura të dëborës, aksi Strug-Qaftan Prenjas i bllokuar plotësisht deri 1 kilometër radha e automjeteve. Aksi rrugor Strug-Qaftan Prenjas ndodhet në një situatë emergjente, ku rreshjet e dendura të dëborës kanë shkaktuar bllokimin e qarkullimit të automjeteve dhe kanë krijuar kushte të rrezikshme për drejtuesit e mjeteve. Mësohet se radha e mjeteve të bllokuara ka qenë 1 kilometër e gjatë. Rreshjet kanë bërë që rruga të jetë e mbuluar nga dëbora, duke vështirësuar kalimin e automjeteve dhe duke rrezikuar sigurinë e qytetarëve. Autoritetet lokale kanë njoftuar se për shkak të kushteve të motit duhet bërë kujdes i shtuar, po ashtu janë angazhuar grupet e emergjencës dhe borpastrueset për të mundësuar kalimin të sigurt të mjeteve. Qytetarët dhe udhëtarët janë inkurajuar të qëndrojnë të informuar për kushtet e motit dhe të marrin masa paraprake, si përdorimi i gomave të dimrit dhe kontrolli i sistemeve të automjeteve përpara udhëtimit. Shërbimet e policisë janë në gatishmëri në të gjitha akset rrugore për parandalimin e aksidenteve rrugore dhe për të ndihmuar drejtuesit e mjeteve në rast nevoje. Borpastrueset janë në teren në zonën e Qafthanës për të mundësuar kalimin pa probleme në gjitha akset rrugore. Policia ju bën thirrje të gjithë përdoruesve të rrugës që të shmangin lëvizjen e panevojshme në rrugë, të jenë të kujdesshëm dhe në rast emergjence të kërkojnë ndihmën e policisë.